Kryusi shumë hiteve. Korab shaqiri. Ditën e sot me është bërë baba për herë dhe dytë. Lajmin e ka bërë të ditur baba i korabit. Këngëtari legendar Ilir Shaqiri. Duke postuar në Facebook dy imazhe, ai zbuloi që sot familja e tyre u shtua dhe me një nip të cilin e vakzuan me emrin Orb. Mrekulli, sot Alteo është bërë me një vëlla. Lulja dhe Krabi bën prender për herë të dytë, duke sill në jetë Orb Shaqirin, një vinte më të mirë. Edhe stafi prej 8 persona ishte shibez për gëzon qiftin në fjallë.